А до të kthehemi një ditë në shtëpi dhe të vazhdojmë jetën në paqe, ose do të vazhdojmë udhëtimin ton drejt të panjohurës, në kërkim të respektit për ne si qenje njerëzore. Është porosia të cilin emigrantët që kanë mbetur në qendrën Vinojug të Gjevgjelis e shkruan dhe ja dërguan autoriteteve të Maqedonisë. Gjendemi në qendrën për emigrant Vinojug në Gjevgjeli. Si pas informacioneve nga Kryqi Kuq, këtu për momentin ka mbi 120 emigrant. Të gjithë emigrantët që erdhen nga vatrat e konfliktit dhe po rrinë në këtë qendër pranimit të azilantëve, po duan të ikin sa më shpejt nga Maqedonia. Emigrantët treguan se kushtet në këtë kamp janë të vështira dhe presin drit jeshilen nga autoritetet në Shkup që sa më shpejt të vazhdojnë rrugën drejt Bashkimit Evropian. Shumica njerëzve që jetojnë këtu janë fëmijë, gra, të cilët duan që të bashkohen me burrat ose familjarët e tyre në Gjermani. Ka disa prej tyre që janë shumë të sëmurë. Ne jemi vetëm kalimtar, nuk duam që të rrim këtu për të ikim, sepse shumica fëmijëve tanë janë në Evropë, nuk duam as ushqim as rroba. Jam këtu për 6 muaj, dua të shkoj kudo, sepse dua të largohem nga ky shtet. Ne qëndrojmë këtu, askush nuk është lejuar të del jashtë kampit, këtu vetëm ushqejmë dhe bëjmë gjumë. Kryqi Kuq i Maqedonisë deklaroi se pas deklaratave të kryetarit të shtetit Gjorgj Ivanov dhe drejtorit të Byros për Siguri Publike Mitko Çafkov, ky institucion është në gjendje gatishmërie. Kryqi Kuq i Maqedonisë në bashkëpunim me UNHCR-n dhe partnerët tjerë është i gatshëm të përgjigjë çdo kërkesë që do të bëhet. Tani për tani jemi të gatshëm për kërkesat e njerëzve që janë në brendinë e qendrave tranzitore, ose tani që funksionojnë si qendra për pranim. Jonuzovski Mesjerash tha se nuk ka hyrje dhe dalje të emigranteve, pasi që kufiri me Greqinë është i mbyllur. Emigrantët që gjenden në kampet e pranimit janë të vendosur aty prej se ruta balkanike u ndërpren nga Bashkimi Evropian, që lidhi ujdi me Turqinë, që ky vend t'i strehoj refugjatat dhe mos t'i hap kufi që ata të depërtojnë në Europë.